Kanë kaluar 70 vjet nga dita që ka lënë këtë jetë një grua që ka mbetur në memorin historike të shqiptarëve, e njohur si mbretëresha e malësorëve. Një mbrëmje veçantë për kujtimore në institucionin e presidentit të Republikës, e organizuar në kujdesin e kreut të shtetit shqiptar dhe zonjës së parë Odeta Nishani, e cila theksoi se Edi Durham e deshi Shqipërinë dhe shqiptarët pafundësisht. Edi Durham nuk e shëtiti Shqipërinë dhe Kosovën me makinë, tren apo autobus, por kryqëtorësor, pëllëm për pëllëm, më këmb me entuziazëm dhe egzaltim të pashtershëm, pa u lodhur dhe pa u ankuar kurrë. Kjo është arsyeja që librat e saj lexohen ende sot dhe do të lexohen gjithmonë. Zorse mund të gjendet një dytë edhe ndër shqiptar që të ketë dashur Shqipërinë sa mbretëresha e malësorëve Edi Durham. Zonja e parë vlerësoi ndikimin që Durham pati për njohjen e shtetit shqiptar dhe Shqipërisë në përgjithësi. Sot në këtë përkujtim, Edi Durhamin mund ta quajmë me gojën plot, jo vetëm një angleze heroike, por dhe një shqiptare të pamposhtur, e cila pasi na zbuloi dhe dëshmoi na deshi aq shumë sa sakrifikoi veten dhe ndër ne la shpirtin e saj. Veprimtarim përkujtimore e përshëndeti dhe ambasadori i Mbretërisë Bashkuar, antropologu Përkarim Kabo, pothuajsi Elizabeth Going, ndërsa të pranishmit e shumë që përfshinin përfaqësues të trupit diplomatik, ndoqën pasazhe nga kujtimet e udhëtimeve të Edi Durhamit nëpër Shqipëri. Pazari ishte i mirë, zihente nga lëvizjet e fshatarëve. Të lexuara dhe interpretuara nga Raimonda Bulku dhe Julka Mujo.